Në vazh dhe në aktivizimit të fushatës 16 ditore kundër dhunës në familje, organizata Gruajat e Gruaja, Zyra për Djem dhe Burra, në bashkëpunim me qëndre në rinore Arka, Asli, Ipsia, si dhe Kot Partners, kanë organizuar mbrëmin poetike me titull Burra Din me Dasht në qëndre në rinore Arka. Motivi i mbrëmis ishte i qartë të zhdukim dhunën ndaj grave. Të rinjt kanë dhënë mesajet e tyre në përmjet poezive të zgjellura në shoqërimin e violinës. Zemra jame me falë që s'di më të dasht, si dikush që din. Për shembull, si një politikan me mend e me premtime. Dim sa tinguj ka zemra, e në aq tinguj të don. Ti mbjell ndjenjat në çdo damar, e ti shkul damar të kalbun. Nga kujtimet e një kohë të keqe, unë kështu nuk di, shpirti. U zdime të dash si fizikant që të do ndoshta në formulën të O, D, viz, U e barabart me të du. E ku di tjera formula, unë vetëm këte kam su. Sa i natë kam. Edhe pse i kushtohet gruas, kjo mbrëmje poetike ishte gjithë përfshirëse, ku merrin pjesë aktor, shkrimtar dhe muzikant. Mbrëmjen e bëri më të bukur aktorja mirë njohur Merita Smaja, e cila solli disa kujtime të shkruara që i mbante kujtim nga bashkëshorti i saj ndjer, aktori Bardh Smaja. Ka marr malli që të shikoi edhe të nxehur duke mbërtitur për ndonjë gjë. Nuk i harroj zënkat që bënim, po kot për orë të tëra, duke e ditur shumë mirë se ne zihishim kot, merre me mend, zihishim dy vetë përqafuar. Merushe e kuptoi gjithnjëherë më shumë se dua shumë pambarimisht. Çdo gjë, çdo vesë i ytim duhet të përkryer. Më ke skllav tëndin, më ka marrë malli shumë e do të jemi gjithmonë bashkë. Ky aktivitet ka në qendër gruan dhe vjen i konceptuar nëpërmjet vargjeve, pikërisht poezi të shkruara për dashurinë e burrave ndaj grave. Performancat e djemve synonin të jepnin një mesazh të fortë jo vetëm djemve dhe burrave, por mbar popullatës për të treguar se nëse sot në shoqëri rriten meshkujt të emancipuar, mund të krijohen familje të shëndetshme nesër.